nga garancit për votën e qytetarëve shqiptar dhe për një proces zgjedhor i cili krijon besim dhe legitimitet për gjithë aktorët në lojë. Në mënyrë të veçantë për ato garanci që opozita i ka tashmë në proces. Ne jemi të gatshëm për të vazhduar punën për të gjetur këtë konsensus dhe presim që Partia Socialiste të tregojë gatishmërinë për të bërë hapat e saj drejt konsensus, siç kemi bërë ne koncesionet e nevojshme për këtë çështje. Zoti Bybashi, është e gatshme opozita të lëshojë, le të themi, nga qeveria kujdestare në këmbim të identifikimit biometrik të zgjedhësve në gjithë Shqipërinë? Kjo nuk është një çështje as pazaresh politike dhe as qëndrimesh jo principiale. Tu bëhet fjalë për themelin e votës dhe bëhet fjalë për një seri garancish, të cilat ku identifikimi biometrik është një garanci esenciale, por jo e vetmja, është një sfondin e disa elementeve që e bëjnë të përbashkët. Sigurisht, kjo do të thoshte pikërisht rritjet garancive dhe jo rënjet atyre garancive minimale që ekzistojnë sot në proces, të dominuar nga mentaliteti i votimeve moniste të 3 qershorit, ku gjithçka numëroi vetë, kërkohet nga Partia Socialiste ta ligjerojë me ligj këtë gjë, pra të ketë një numërim, votim, zgjedhje rezultati, të cilin e bën të gjithin vetë, dhe ju keni asistuar, jeni dëshmitar për fat keq të kësaj gjë që ka ndodhur. Sigurisht Partia Socialiste mund të ketë edhe vështirësinë e madhe sepse duhet të dalë nga gjumi parizien të kryeministrit, i cili sigurisht nuk intereson, nuk është i shqetësuar për zgjedhjet në Shqipëri, sepse ka devizën o zgjedhje që i vjedh vetë, ose konsensuse që i rënon. Propozimet që janë paraqitur u arri përsëris nuk sigurojnë asnjë privilegj për opozitën shqiptare, përveç se barazi dhe jep fund manipulimit me votën dhe tjetërsimit të vullnetit të shqiptarëve. Kjo është dhe mbetet një qëndrim parimor, i cili nuk ka mundësi dhe s'ka arsye të negociohet, dhe në këtë mes ne plotësojmë duke bërë këtë gjë, sigurisht një kusht të rëndësishëm të Bashkimit Evropian, i cili, siç e dini dhe nuk duhet të harroni kurrë, nga 5 kushte me të cilat Shqipëria ka filluar në 2016, ka 3 kushte që lidhen pikërisht me zgjedhjet, ku shkaktari, fajtori dhe përgjegjësi vetëm është Edi Rama dhe Partia Socialiste. Sot çfarë propozoi ambasadori amerikan? Më fali përfaqësuesja e ambasadës amerikane. Çfarë propozoi si formulë kompromisi? Dgjoni, edhe një herë, duke marrë pak nga pyetja më parshme, gjithë përpjekjet e qeverisë, pra e Partisë Socialiste, që të mbajë privilegjet që ka. Mos heqë dorë nga kontrolli dhe marrja kapja e komisioneve zgjedhore, kontrolli i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, dhe vula që do t'i jap me gjykatën e saj, tregojnë dhe pse, domethënë, pra vlerën dhe rëndësinë që ka vendimi i opozitës dhe propozimi që ne kemi bërë për qeverinë kujdestare të zgjedhjeve. Pikërisht për arsye sepse i boshllëqet që ata duan të vazhdojnë të krijojnë proces janë të mëdha. A pa një propozim konkret nga përfaqësuesi amerikan si formulë kompromisi? Ne kemi diskutuar së bashku dhe unë falenderoj kontributin shumë të madh të partnerëve ndërkombëtar në përpjekjet për të gjetur kompromis. Mbi bazën e kësaj pune kemi bërë ne koncesionet tona, por që Partia Socialiste nuk që në gjendje që pikërisht të hiqte dorë nga ato që theksoj edhe një herë, janë privilegje të qeverisë mbi procesin zgjedhor, gjë që është e papranueshme. Ju e keni parë që ka ndodhur vjet pikërisht nga këto privilegje që qeveria i shfrytëzoi në maksimum për të prishur zgjedhjet në Shqipëri. Kështu që t'ia lëmë procesit, ne jemi të gatshëm që të punojmë për të arritur zgjidhje me kompromis, por pa të ceduar, siç e tha dhe zoti Vasili, nga asnjë nga garancitë
e rëndësishme, themelore që do të bëni të mundur. Keni një javë pothuajse që takohemi dhe fjalia që më thonë si ju dhe pala tjetër është që po negociojmë, po bisedojmë, po nuk lëviz askush nga pozicionet e veta, duke thënë ju bëni koncencione dhe ata bëjnë koncencione. Si do të vazhdoni të diskutoni nesër kur keni sërish të njëjtat objekcione dhe qëndrime për çështjet? Le t'i japim kohë Partisë Socialiste të kuptoj pse nuk mund të jetë ajo kolegjin zgjedhor si vulën e saj të njohur për të përmbyllur tabelën e rezultateve. Le Partia Socialiste të marrë të kuptoj që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk do të jetë ajo ai institucion i turpshëm që është sot, që është pronë e saj. Jemi përpara një modeli të ri Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por nuk mund të jetë ai modeli i ri të jetë i tëri pronë i Partisë Socialiste. Le të kuptoj Partia Socialiste që procesi i administratës, pra ngritja një administrate e cila garanton profesionalizimin dhe depolitizimin, nuk mund të jetë fals, duhet të jetë i vërtet, nuk mund të jenë komisioner të Partisë Socialiste të maskuar si të pavarur, dhe mbi të gjitha, e gjithë kjo duhet të lidhet bashkë dhe pasgjithshmërisht edhe me garantimin 100% të identifikimit biometrik të zgjedhësve në qendrat e votimit. Në momentin kur ne do të kemi kompromis mbi gjithë të aks të procesit, sigurisht që hapësira për edhe çështjet e tjera është e thjeshtë, kështu që ne jemi në pritje, jemi të gatshëm që të punojmë për ta zgjidhur këtë në ditët duke filluar që nga nesër jemi të gatshëm të vazhdojmë. Zoti Bytybarka, mund ta sqaroni çfarë është arritur dhe çfarë ka ngelur ende për të negociuar? Edhe një herë janë të ndërlidhura çështjet me njëra tjetrën. Biometrika është e lidhur me administratën, ne kemi bërë qartë në gjithë të ditët e shkuara, por edhe këto janë të lidhura thelbësisht me faktin që nuk mund të jetë në kontrollin e Partisë Socialiste e Komisionit Qendror i Zgjedhjeve, ashtu si mund të jetë gjykata. Kur të arrijmë kompromisin me këto çështje, të jeni të sigurt që jo vetëm këto shtylla të rëndësishme janë të zgjidhura, por edhe çështjet e tjera për to do të arrihet kompromisi shumë shpejt. Faleminderit. Mund t'ju shtoj edhe një element të ri. Meqense ju patët shumë kuriozitet për të qenë konkret. Në rast se pranuam dhe që të ecim drejt një depolitizimi të komisioneve të administrimit zgjedhor, ky hap mund të hidhej në këmbim të një garancie të madhe që ishte identifikimi biometrik. E në rast se ky identifikim nuk kryhet, për të gjithë ju që jeni, shumë e thjeshtë kuptoni që pa një garanci të tillë nuk mund të ecet në elemente të reja. Partia Socialiste kërkon kjo të mos ndodh, por të ecim elemente që përvetsojnë komisionet, pra të ligjëroj që të ketë mundësi, të ketë 100% të administrimit komisioneve. Dhe pyetja që unë zhvilloj para jush të gjithëve. A e dini që sot të gjithë komisionet, kur Partia Socialiste ka qenë në opozit, ka pasur përfaqësimin e saj në të gjithë komisionet zgjedhore e në gjysmën prej tyre kishte drejtën e marrjes vendimeve? Po jashtë po. Partia Socialiste sot në pushtet kërkon të çdo garanci tjetër të kontrollit efektiv të zgjedhjeve dhe ta përvetsojë atë. Pra, propozimi është shumë i qartë, të hapur për të ecur përpara dhe për të përmirësuar procesin, pa lëshuar nga garancitë bazike që e kompromitojnë dhe bëjnë pis atë. Faleminderit gjithë. Faleminderit. Do shkojmë me kolegen Fiorella Beleshi. Fiorella, pra nuk kemi tym të bardhë, ashtu siç po thoshe edhe pak më herët. Administrata zgjedhore me sa duket është pika që ka bllokuar tryezën e Këshillit Politik dhe ka kërkuar dhe një tryezë të themi me ndërkombëtarët e tre anëtarëve të Këshillit Politik, Partia Socialiste, Partia Demokratike dhe LSI, të cilët janë ulur për disa orë në tryezë me përfaqësuesin e ambasadës së Shtetit të Bashkuara të Amerikës, zotin Jan Crawford, të cilët kanë diskutuar mbi propozimin e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për integrim, për sa i përket që në administratën zgjedhore të jenë dhe përfaqësues të partive politike, një propozim i tillë i cili nuk është mirëpritur dhe nuk është dakorsuar nga Partia Socialiste, pasi edhe si herë të tjera që kanë deklaruar, zoti gjyknuri ka thënë që nuk mund të kemi përfaqësues të partive politike vendimarrëse në këto zgjedhje të ardhshme, por duhet të ketë një depolitizim dhe depolitizimi sipas socialistëve vjen me administratën publike. I vetmi lëshim që ka bërë socialistët ka qenë që politika të jetë vetëm vëzhguese
dhe jo vendimar, se në këtë pikë kuptojmë që as ndërkombëtarët nuk kanë arritur t'i bindin të gjitha palët për të pasur një pikë konsensusi. Në fjalimet e përfaqësuesve të opozitës së bashkuar nuk u vure tek teknologjia në zgjedhje, pasi fillimisht kjo ishte pika kyçe të cilët ato kanë diskutuar, duke thënë që biometrik pa pasur një identifikim biometrik nuk do të ketë konsensus, nuk do ketë reformë zgjedhore, por sipas zotit Bylykbashi, identifikimi biometrik, teknologjia në zgjedhje lidhet dhe administratën zgjedhore, pikë që me sa duket kjo nuk është dakordsuar. Gjithashtu nuk kanë dakordsuar asaj përket gjykatës kushtetuese për ta pranuar si pjesë ankimuese nga ana e subjekteve zgjedhore për zgjedhjet parlamentare apo vendore. Ka qenë një pikë që ne kemi thënë më herët që Partia Socialiste dhe ekspertët e reformës zgjedhore kanë deklaruar se ka implikime në përsa e përket kushtetutës dhe duhet të ketë ndërhyrje në kushtetut. Në këtë moment Sebastian sapo po del dhe zonja Ajdari, përfaqësuesja e opozitës parlamentare. Një sekond, ja futet mikrofonin nga. Ulin mikrofonin. Zonja Ajdari, çfarë ka ndodhur sipas jush në këto 4 orë? Dua të falenderoj përzemërsisht ambasadën amerikane që u ngujua sot në këtë ndërtesë dhe nuk ndaloi deri momentin e fundit për të I dhënë zgjidhje pra reformën zgjedhore. Dhe këtë radhë partitë politike dështuan, sepse interesat e tyre janë kaq të ngushta dhe janë kaq vetjake, janë thjesht për të shërbyer kryetarët e partive dhe bizneset e tyre dhe absolutisht nuk duan t'ia dinë për shqiptarët. Pse mendoni ju që vjen ambasada amerikane këtu, në këtë ndërtesë, për të negociuar me këta njerëz këtë reformë zgjedhore? Vetëm se duan interesin e shqiptarëve. Dhe këta sot edhe një herë janë mbyllën derën. Edhe shqiptarëve, edhe ambasadës amerikane. Çfarë I thanë? I thanë që nuk janë gati për të bërë marrëveshje. Këta vunë një datë që ishte 31 maj dhe ishin të investuar plotësisht për ta bërë këtë gjë. Por moment në fundit u tërhoqën. Nga se u tërhoqën? U tërhoqën sepse u tërhoqën. Koha do t'i tregoj të gjitha. Koha është elementi më I bukur, më I mundshëm. Por, çfarë është më e rëndësishme këtu? Që kjo reformë zgjedhore duhet ketë bekimin e shqiptarëve. Dhe sot nuk e ka bekimin e shqiptarëve. Nuk e ka. Edhe pse ambasada amerikane u investuar për këtë reformë, këta nuk kanë dakord pikërisht se shohin veten e tyre, kryetarët e partive, bizneset e tyre dhe nuk duan t'ia dinë fare se çfarë bëhet atje jashtë. Prandaj, patjetër që u takuam. Mos shikoni këto mediat edhe këto që dalin lart e poshtë se kush u takua dhe kush nuk u takua. Ju a them unë, u takua me Damian Gjiknurin dhe Oert Blikbashin, pastaj u takua me mua personalisht, pastaj u takuan të katërt. Petriti shkoi bëri një xhiro aty. Kështu që të tjerët ishim në fund fare bëm një bisedë të përbashkët dhe ram dakord me gjitha pikat. Për të mos të rënë dakord. Pra, këta nuk bën absolutisht asnjë lloj marrëveshje. Ran dakord. Po ja dhan pra fjalën përfundimtare ambasadës amerikane, nuk të që nuk jemi dakord. Ata ishin të investuar që sot të kishte një zgjidhje. Pra, dakord kur kishit takimin të katërt. Pastaj kur I thanë gjithë ditën që sot do bijem dakord. Dje propozova, ju thash, hajde ulemi dhe gjejmë një kompromis deri në fund të ditës. Edhe dje ambasada amerikane ishte këtu. Bashkë me delegacionin e Bashkimit Evropian. Se ku e kanë hallin, besoj se ju e dini mirë. Nuk e dini? Nuk e dini se kuptoni? Te vetja vet. Absolutisht fare te qytetarët shqiptarë. Sepse ambasada amerikane nuk vjen këtu kot. Vjen këtu sepse do vërtet që kjo reformë të ketë bekimin e qytetarëve shqiptarë. Dhe sot nuk e mori sepse këta nuk duat janë ditë për shqiptarë dhe kjo është e qartë. Kjo flet kaq qartë sa ju nuk e kuptoni dot, domethënë se sa e trisht është kjo gjë. Prandaj ne do vazhdojmë dhe prandaj të dashur qytetarë duhet ndryshimi i sistemit zgjedhor. Pikërisht prej shkaku se çfarë ndodh sot.
këta nuk duan t'ja dinë, nëse ne nuk japim listat, nëse ne nuk ndryshojmë sistemin, këtu do ngelemi, këtu ku jemi sot pas një lloji zgjidhje dhe këta duan vetëm të ndreqin bizneset e tyre, familjet e tyre, partitë e tyre dhe asgjë tjetër. Kjo është shumë e qartë. Çfarë do ndodh tani? Tani loja është e hapur akoma dhe nuk kemi ndryshim sistemi, por kemi një investim tjetër që ne do vazhdojmë dhe do rifutemi në lojë. Se unë dje dole dhe thash nuk pranuan as ndryshim në sistemit, nuk pranuan as hapjen e listave, nuk pranuan as propozimin amerikan për ndryshim për sistem danez, dhe sot ne pam që ata nuk kanë as marrëveshje midis tyre, sepse nuk duan që të kenë, pra nuk duan të kenë ndërhyrjen, pra mbështetjen e ambasadës amerikane, dhe çfarë bëjmë ne? Do futemi prapë në lojë dhe nuk dorëzohemi nga ndryshimi i sistemit, se këta nuk duan të dëgjojnë dhe kam për ta parë shumë shpejt që ne do kemi të gjithë mbështetjen e shqiptarëve dhe kjo gjë do ecë përpara. Tani është shumë e qartë, dhe sotme nuk u arrit asnjë marrëveshje, e kuptuan dhe dështuat. A mund ta dim cila është pika për të cilën dështoni? Konkretisht nga pika jemi pak të qartë. Nuk dështuam ne, e dashur. Jo, dakor. Dështuam dy partitë politike. Dështuan politika e vjetër shqiptare. Dështuan klasa e vjetër politike. Këta dështuan, nuk dështuan ne. Shqiptarët fituan se shqiptarët janë në krah të ambasadës amerikane dhe janë në krah të ndryshimit sistemit zgjedhor. Dhe ne për këtë do luftojmë deri në fund. Pra, nëse dështojnë ata, fitojmë ne. Çfarë bëjmë ne sot? Minimumi demaskuam fytyrën e këtyre njerëzve që kam 3 muaj që flas për këtë gjë. Dhe nuk më dëgjohet fjala. Dhe unë po ja them, ja ku jemi sot, këta dështuan. Po si do vazhdojmë nesër pra? Do ulem prapë nesër në tryezë? Sa herë dështojnë këta, fitojmë ne. Ti je e sigurt. Faleminderit. Do lidhemi sërish me kolegen Fiorella Beleshi, me cilën u ndalëm jemi tek tryeza e reformës zgjedhore. Presim zotin Gjiknuri. Fiorella, ai nuk ka dalë ende. Dështuan partitë e mëdha, tha zonja Ajdari, pas jasën takimin me përfaqësuesin e Shtetet e Bashkuara të Amerikës këtu në Tiranë, nuk u dakordsuan duke mos hequr dorë nga propozimet e qëndrimit të tyre të skajshme përsa i përket të pikave siç është teknologjia në zgjedhje administrata zgjedhore apo ankimimet në gjykatën kushtetuese. Por ajo çfarë vë pikë zonja Ajdari është se përveç se nuk u dakordsuan për pikat e tyre, për propozimet e tyre, ata nuk duan as ndryshimin në sistemit, madje zonja Ajdari siç ka bërë dhe herë të tjera i sre qytetarëve për të patur, për të reaguar nga këtyre partive. Por kujtojmë që ajo që çfarë është më rëndësishme është edhe pse ishte 31 maj dhe ishte një pikë, një afat i përcaktuar nga ndërkombëtarët dhe nga vetë politikanët shqiptarë që të kishim një reformë zgjedhore dhe sonte nuk ka tynë të bardhë, nuk do të kemi një produkt përsa i përket të gjitha pikave. Kujtojmë që pak më herë zoti Bylykbashi, zoti Vasili deklaruan që ne nuk të rishemi nga prioritetet tona dhe propozimet tona përsa i përket identifikimit të biometrik administratës zgjedhore, duke pasur përfaqësues edhe të partive politike në komisionet e votimit dhe numërimit. Kjo pavarësisht se përpara se të niste ky Këshill Politik i ditës së sotme, u duk sikur kishte një frymë më pozitive, duk pasi kishte takime dhe kontakte të shumta të ndërkombëtarëve si me Partinë Demokratike ashtu edhe me Partinë Socialiste, por kur ulën në tryezën e Këshillit Politik, të gjitha këto u larguan themi dakordsi dhe fryma pozitive, duke patur edhe sot një përgjigje negative, pavarësisht se janë 2 pikat të cilat kanë prej një jave që palët politike kërkojnë reflektimin e njëra tjetrës, si nga ana e Partisë Socialiste apo Partisë Demokratike, por ndërkohë që edhe një tryezë të ngushtë me përfaqësuesin e ambasadës së SBA-s, sërish zoti Gjiknuri dhe zoti Bylykbashi nuk kanë arritur të dakordson për ta shtyrë dhe për të kërkuar reflektimin e njëri tjetrit. Ashtu siç e kemi thënë më herët, zoti Gjiknuri ka deklaruar që përsa i përket reformës zgjedhore dhe identifikimit të biometrik kanë qenë të hapur dhe madje ka qenë zoti Rama, zoti Balla, të cilët kanë deklaruar që vetëm të vinë Partia Demokratike në tryezën për komisionin e reformës zgjedhore dhe i japim një letër të bardhë për ta shkruar reformën dhe ne do e pranojmë. Por kur vjen puna për propozime konkrete, palët nuk bien dakord dhe palët nuk lëshojnë
pe në qëndrimet e tyre. Kujtojmë që nga ana tjetër Partia Socialiste kërkon që mos ketë përfaqësues të partive politike në këto komisionet e numërimit dhe votimit, duke kërkuar që të ketë një depolitizim të administratës zgjedhore, duke i marrë këta përfaqësues nga administrata publike, por pikërisht është kjo çështje që Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për integrimin nuk kanë besim, pasi duke menduar se si ka shkuar shitblerja e votës dhe problemet që kanë patur me shitblerjen e votave në zgjedhjet e kaluara, dhe për shkak të këtij mosbesimi sërish Partia Demokratike ka insistuar një qeveri kujdestare. Dua të kujtoj, kur flitet për qeveri kujdestare, nuk kanë fjalë që të jetë një qeveri e përbërë nga Partia Demokratike apo latë të saj, por një qeveri kujdestare të cilat të vendosen ministra teknik, të zgjidhet drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit 100 ditë përpara zgjedhjeve parlamentare, deri të paktën derisa Shqipëria të integrohet në Bashkimin Evropian, por kjo, sipas socialistëve në tryezën e Këshillit Politik, nuk është një vendim që i përket kësaj tryeze, por duhet që të ulen në një nivele më të larta, duke në kuptuar një takim me zotit Rama dhe zotit Basha, dhe me sa shikojmë si po shkojnë të gjitha diskutimet, ndoshta është nevojshme që të ketë një takim për të shëshuar të gjitha qëndrimet e skajshme dhe mos patjen e një produkti të përbashkëm pavarësisht takimeve të shumta, sidomos javën e fundit kur kemi parë që ka patur pothuajse çdo ditë takime të tryezës të Këshillit të Bashkimit. Tani në këtë moment sapo ka dalë përfaqësuesi i Partisë Socialiste zoti Damian Gjiknuri në një proncim për mediat. Ju doni një qeshur zoti Gjiknuri, por tym të bardh nuk ka sond. Një sekond. Qeshur jam në natyrë. Një sekond lutem, se kemi televizionin publik. Po. A mund të dalësh pak më këtej atë lutem? Shumë mos e bëni kështu. Zoti Gjiknuri, çfarë ndodhi? Pse nuk pati një konsensus? Dgjoj, dua të informoj të gjithë publikun që na ndjek që gjatë gjithë kësaj kohe edhe Komisioni Reformës Zgjedhore, po edhe Këshilli Politik ka trajtuar me shumë seriozitet të gjithë rekomandimet e Odirit, të gjithë çështjet që kanë pasur problematik palët për sa i përket zgjedhjeve shqiptare, dhe mbi të gjitha është munduar të adresoj dhe një pjesë të mirë të kërkesave të opozitës. Sot që flasim, kemi një produkt, një kuadër gati të përfunduar, me gjithë çështjet dhe rekomandimet e Odir, po mbi të gjitha dhe me disa kërkesa thelbësore që ditët e fundit opozita i kishte kthyer si një kusht. Pra, ne kemi gjetur hapësirën dhe do t'i përfshijmë ato. Por nuk mundet që pasi bijem dakord dhe pasi reflektojmë një pjesë të mirë edhe të kërkesave që quheshin parakusht për organizimin e zgjedhjeve dhe me dëshmitar ndërkombëtar, të fillohet dhe të çdohet duke hequr dorë dhe duke dalë me kërkesa të reja. Megjithatë, ne nuk e humbim qetësinë. Ne do të vazhdojmë të ndjekim procesin ligjor. Unë nesër do të filloj të informoj Kuvendit dhe shumë shpejt do të paraqes edhe paketën aty, do të informoj Komisionin e Reformës Zgjedhore. Njëkohësisht, dyert dhe dritaret e komunikimit janë të hapura me opozitën për të vazhduar, për të mbyllur dhe ato pak gjëra të cilat ata kanë filluar të ndryshojnë. Cilat janë kërkesat e reja? Cilat janë kërkesat e reja? Qëndrimi i saj për identifikimin biometrik të zgjedhjeve që është një kusht i panegociueshëm. Unë nuk dëgjova asnjëherë, po e di se çfarë po pyesni. Se folet gjithë për njerë. Ne kemi adresuar, thash, edhe kërkesat më serioze apo ato që quheshin parakushtet opozitës. Nuk dua t'i deklaroj këtu, për arsye sepse mua nuk më pëlqen diplomacia megafon. Unë nuk jam tu të negociojmë nëpërmjet mikrofonave, siç bëri një koleg më përpara. Por, thash, edhe ato që para 2 ditësh i quhenin kushte domosdoshëm, ne do të marrim përsipër risjet për t'i adresuar me kushtit që të adresohen rekomandimet e Odirit mbi të gjitha një administratë e pavarur zgjedhore, ku palët politike kanë garancitë e tyre. Miqtë ndërkombëtar kanë inkurajuar dialogun dhe natyrshëm do mbrojnë ato standarde kushtetuese të arritura për drejtësinë dhe integritetin e procesit drejtësisë në Shqipëri. Kjo është e thënë qartë. Mes rreshtave kur dëgjon juve, por dhe zotin Byli Bashi pak më herët, duket se ju keni arritur një marrëveshje të paktën në parim. Por
Se nuk është se jeni deklarativ në sensin që nuk pranoni asgjë dhe nuk lëvizni. Si Jo, ju dhe Partia Demokratike. Po ndërkohë, rutinar ju akuzoj se sot keni gënjur ambasadën amerikane me qëndrimin që keni mbajtur. Tash unë nuk kush është gënjur apo jo, e din vetë të zotë të punës, nuk kam marrë përsipër një të interpretoj të vërtetat si që kuptojnë ata. Por unë duhet të themi gjë, ne kemi adresuar kërkesat që asnjë opozitë shqiptare nuk i ka menduar ndonjëherë në Shqipëri. Dhe kjo shumë shpejt do ta shikoni dhe unë do të bëj një informim shumë të shpejt për publikun me pika kush janë të gjitha kërkesat që ka bërë opozita, pjesë më të madhe të kërkesave, të cilat ne i kemi adresuar. Do ta shikoni vetë, publiku do të informohet dhe do të habiteni kur dëgjoni që një pjesë e mirë e tyre kërkesave që ata dje i thonin që pa këtë nuk ka, janë adresuar, por fatkeqësisht paketa duhet të jetë e plotë. Do të thotë nuk mundet që unë të adresoj një shqetësim tëndin që ke serioz, dhe ndërkohë ti të heqësh dorë, mos heqësh dorë nga kërkesat të tjera absurde. Një gjë ju garantoj, administrata do të jetë shumë profesionale, palët do të kenë garanci shtesë politike, do të kenë, nuk i mohohet as i drejt, le Dështon duam marrim në komisioner. Skema e rekrutimit të komisionerëve është e hapur ku çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë, po e them, punonjës shteti ose jo, ka të drejtë të aplikojë për të qenë komisioner. Komisionerët do zgjidhen me short dhe do të ketë proces ekstra teknologjik që nga monitorimi me kamera dhe procese tjera të cilat unë do t'i shpjegoj shumë shpejt. Ne jemi të hapur për çdo lloj takimi, ndërkohë ne do të vazhdojmë punën pasi Shqipëria ka nevojë për një kod zgjedhor. Opozita është parlamentare, besoj, është në të mirën e saj që të vi të na bashkëngjitet për ta çuar përpara këtë proces së bashku. Megjithatë, e kam thënë, parlamenti është legjitim, i ka votat dhe pritja nuk mund të vazhdojë pafund. Kjo do të thotë që nëse nuk vjen opozita, pjesa më e madhe e shqetësimeve të opozitës janë reflektuar gjitha shqetësimet kryesore të opozitës atje. Tashi se opozita ka një problem me vetingun, nuk do ta njohë, e ka njohur kushtetuta shqiptare. Keni parë të krijojnë ishuj drejtësie që nuk i njeh kushtetuta shqiptare, më gjeni rast. Pra, nga një anë vetingu pranohet dhe që të gjitha palët thonë po, është detyrim kushtetues dhe është në mirën e vendit pavarësisht se ka nga dalë, nga ana tjetër të zgjedhjet jo thotë, nuk duhet vetingu. Pra, domethënë janë disa gjëra që nuk gjejnë argument logjik kur i drejtohesh tjerëve. Të gjithë kërkesat e tjera, thash, rekomandimet o dirit, për sa i përket depolitizimit administratës, me garanci shtesë që do opozita atje, që të ketë njëri politik për ta ndjekur procesin nga afër, është pranuar. Edhe ato kërkesat e tjera që quheshin deri diku ekstreme, qeveria do bëj çmos për t'i pranuar nëse ato janë të realizueshme. Por thash, angazhimi është i plot dhe shumë shpejt unë do të bëj publike, jo tani, mos më kërkoni, ju do pyesni, unë do them atë që dua të them. Unë do bëj një parashtesë të gjithë pikave të cilat ne kemi reflektuar kërkesat e opozitës, pra një listë të tërë e kërkesave tyre që janë marrë parasysh. Zoti Bylykbashi tha që pa identifikimin biometrik nuk vijohet më tej. Kjo gjë është arritur, keni lëshuar pe apo jo? Pastaj me kërkesat e tjera. Pyeteni, jo, se s'ka ashtu të marrësh një gjetje dhe mos do të marrësh atë të fusësh atë që do në xhep dhe pastaj të tjera s'ka rëndësi. Pyeteni zotit Bylykbashi tërë. Nëse është realizuar 100% identifikim biometrik, janë dakord, kanë më pretendime? Është krye komisioneri zoti Bylykbashi, zoti Gjiknuri, është krye komisioneri debati dhe propozimi që ka sjell Partia Demokratike sot në tryezë? Krye komisioneri votohet me një shumicë të cilësuar dhe natyrshëm ne do të bëjmë konsultime për emra edhe me Partinë Demokratike, nëse ka vërtet kandidatura interesante dhe ata mund të aplikojnë për të shkuar drejt procesit parlamentar. Zgjedhja e anëtarëve të KQZ-s, pra komisioneri, trupës ankimit dhe trupës rregullatorit ka pak a shumë të njëjtat procedura si zgjidhen, më lënë mbaroj një herë, çketi vazhdon. Pra zgjidhen me të njëjtën mënyrë si zgjidhen edhe gjyqtarët e lartë, gjyqtarët e gjykatës kushtetuese. Janë pranuar shumë kërkesa të opozitës, asnjë opozit nuk i ka pasur ato. Kështu që thash pra, unë nuk dua ta deklaroj tani, por unë dua të them një gjë që pyeteni ata, ja u kanë pranuar teknologjinë?
Po sepse unë kam i gjë, unë nuk do të flas me, unë s'do të bëj megafonin. Dhe unë për aq kohë, të lutem, sa ka dhe dëshmitar ndërkombëtar për ato çka kemi ofruar ne, besoj se edhe në respekt tyre unë nuk duhet të flas diçka. Ne kodin zgjedhor brenda këtij sesioni parlamentar, se 31 maj. Patjetër që kodi zgjedhor duhet mbyllet brenda këtij sesioni, sepse duhet mbyllet dhe natyrshëm do të mbyllet, sepse Shqipëria duhet ketë një kod të ri zgjedhor gati një vit përpara zgjedhjeve të radhës. Faleminderit shumë, natë mirë. Do të lidhemi edhe një herë me kolegen Fjorela Beleshi. Duken kontradiktore deklaratat e përfaqësuesve të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike për sa i përket identifikimit të administratës zgjedhore apo çështjeve të tjera të diskutuara në tryezë me përfaqësuesen e ambasadës së Shtetit të Bashkuara këtu në Tiranë, por me burime për radio televizionore bën me dije se identifikimi është pranuar gjithashtu. Edhe zoti Gjiknuri deklaroi la të nënkuptojë një gjë të tillë që është pranuar identifikimi biometrik, por kanë patur probleme përsa nuk kanë arritur dakordsinë përsa i përket administratës zgjedhore dhe kryekomisionerit pasi Partia Demokratike ka pranuar kërkesën propozimit të themi e Komisionit të Reformës Zgjedhore për një shkrirje të KQZ-s dhe të ndarjes së saj në 3 nivele, kryekomisioneri, komisioni rregullator, komisioni ankimues dhe sankcionues, por burime brenda kësaj tryeze bëjmë me dije se kanë patur debate përsa i përket kryekomisionerit. Nuk kanë arritur ato pasi Partia Demokratike ka kërkuar që të ketë një person apolitik dhe të mos jetë tjeti Partisë Socialiste, por zoti Gjiknuri tha se zgjedhja antarëve të KQZ-s dhe të niveleve të tjera përsa i përket KQZ-s së re do të bëhet sipas kodit të ri zgjedhor, ndërkohë që nuk kishte një prononcim të saktë nëse ka pranuar që të ketë reflektimet, që të ketë pranuar të gjitha propozimet e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për integrim, që të ketë përfaqësues të partive politike të cilat do të jenë vendimarrëse në komisionet e votimit dhe numërimit apo do të jenë vetëm vëzhguese, ashtu siç kishte propozuar më herët Partia Socialiste. Kjo mbetet enigme, por ashtu siç kanë deklaruar palët, me sa duket dhe son nuk do të kemi një produkt të përbashkët, por zoti Gjiknuri deklaroi që ditën e nesërme do të informojë Komisionin e Reformës Zgjedhore antarët e këtij komisioni për të gjitha çështjet të cilat kanë arritur deri më tani, por me sa pam përpara mediave zoti Gjiknuri pavarësisht se nuk deklaroi me saktësi se çfarë kanë rënë dakord apo kanë pranuar, por thashë unë do t'i bëj të publike me shkrim për duke deklaruar fillimisht antarëve të Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe më pas për mediat. Kjo mbetet për të parë, por ajo çfarë vlen për të thënë sonte është se nuk kemi një konsensus të plot përsa i përket reformës zgjedhore. E qartë, Fjorela, të falenderoj për këtë raportim të jetë profesional edhe duhet jesh e lodhur për këtë raportim maraton sa i përket tryezës zgjedhore. Të uroj natën e mirë dhe pushim të qetë. Faleminderit. Zonja dhe zotrinj, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë hapësirë informative. Ju falenderoj.